nisim emisionin e pasdites. Përshëndetje, miqë të Sot në redaksin ton, na vjen një tregim që është interesant e që vjen prej një ish që banit të dhenve. Tregimi filon kështu. Ju një gjatë tjeta të gjithve që e lezoni, po e shkrua një historin time jemi moshë shua tani, por historia ka të bëjnë që në ditet e hershme, kur unë isha afer 20 vite. Tani jam në moshën bi 65 vjeqa dhe kam me shumë mundësi dhe djeni se atëherës tia që egziston asë radioja dhe jo si so që i kemi të gjitha. Ishin kohë të vështira, Po t'i krasosh me ditet e sotme, se kishin as kërgjan, as orë, as radio, as roba të veshnim, e jo si sot i kemi të gjitha, por s'kemi lëmë të rinë që kishim dikur. Unë nuk bashdova shkollën, vetëm 4 vitet fillore. Sa me msu të shkrya dhe të lezoja, se ma te për jo. Sa po mbarova vitin e 4 me një herë ma gjetën punën, si që banë bagëtish, por nuk isha vetëm, kisha shok mjafë që ruonin bagëtin. Nërni me vete pak bukë dhe tjafë, si dë mos dë një qepë me vezë dhe vezë të zjera, e me atë ushim rrinim tërditën në malë. Luani me zveti në qëbanet, gati tër ditën e bëhëshim si lugeter e ku shkonim në shtëpi, mërnim edhe të sharem nga prindje se ju, hargjonim sa punën që përgatit njën vetë prej vaj të ullirit. Kalonin ditët, javet, mojt dhe vitet e unë u bëra plot 25 vjeqarë dhe akoma shkoja me dhenë në malë. Me thanë të drejten, ala se kisha provu me punu livadhen e ndonjë femre. Isha disi i torpshem dhe s'kisha gozimin as i me i thanë. Por s'kisha asko, plus të zënë të shërri po të thoja e nuk në gjon të gjonte se ishte zakon që pa tjetër me shku të burri pa punu. Kurse të martumet nuk dilin në malë siç e tregova më parë në luanim lojëra të ndryshme. Në mal dhe një ditë tek polonim pas ditë von, që ishte ora me ul baktin, un ndrylla këmben. Me çuan shokët në shtëpi, duke më mbajtur për krave e të tjerët me ulën bagetin. Kisha edhe shësime, dhimbje dhe kisha të vështirë të qëndroja ashtu. Në atë kohë ishte një mjek popullor, jo me shkollë që bënte tërheqen e këmbëve, dorve i trajtonte me mënyrën e tij. Unë isa unë me baban me kal, unë në kal baba i këm, kur arrit me ishte ora vonë, por që ishte ma keqë nuk e gjet me në shtëpi, as mjekon, kishe shku në një dasëm në qytet, e na than që do këthehet shumë vonë, Skishin shtë bënim, dhe babaj me tha, të qoj për sërin e kal, ishte gruaja doktori që na doli në obor, të na tregoj që s'ishte shtëpi doktorit, se ashtu e qënë një të gjithë. Kol po hipja kalit me pa këmbën që me ishte ejtur, dhe i tha babaj që lere djalin këto se e paska këmbën kesh e ti hajde në mëngjes e mere i ku babaj ashtu natën, vetë të me kalë, e mua grue njekot me qoj në dhomen ku i qonë të gjithë pasientet e ti. Ashtu me zi halë me qoj dhe thot, ullu se po të bje një kovë me ujë, të nëze që ta pushoj pak. E pruni ujë dhe e vura brenda, dhe me thot, shtriju se pushonë ajo që ndronë të pranë dhe ishton të ujë të ngrohë, ku ftofi ujë në kohë pisidonim dhe ajo nuk e kishte më prites që të bënte edhe lojra me mua. Ishte apër të vizitave se më tregoj që burin tim e ka mësu babaj ti që sëshme e ky e ka marë zanatin e shëron të tjerët. Pas një një ore, ajo me muar gëmbën dhe filloj të ma masajonte, por unë të rajnjerë kur afrohe afer, se doroja. Ashtu duke me masajhu me pytë se a jam martu afe ju, e unë i thash jo, as njeren. Po provu thët a kendo njëherë, jo i tham të drejten. U qesh si s'ke provu akoma a ke 25 vjetë, po ku i thoja unë, kur s'ka se ku. Me tregoj që edhe ajo dikur kishtë e rujtur bakitinë, dhe se se ishte martu me këtë djalin e doktorit, i cili me tha që është pak me ndje madhë e i ka hy vetja në qërë, se i dan veti doktor e me ka lan pak pasdore. Filoj të në gjitej me lartë e me lartë me masajë dhe nuk në dalonte, dhe risa arriti nga dalë lartë dhe masajonti edhe mikonë a i sturon të aspak masajin e unë ngrit me një herë, sa që ishte vështirë të mbaja nën kontrol. Unë së mbasha as një levizje vetë të që ka po bënte, dhe në një moment hjek të gjitha dhe nisi masajin e vërtet, por edhe me go që unë as që kisha dhe gju që bëhe diqka e tilë. Miku a i shumë u tërbu, sa që diqka fluteroj prej ti, Mo më rënqedh shtati, nga ajo situatë dhe vë, a e pa që unë me të vërtet s'kisha punu një pun të tjilë. E pastroj përsëri mirë dhe gjithë një vazhdojnë të masajnë deri e drejtoj përsëri, e atjerë e drejtoj për tek hyrja e livavit. Ti tha mos lu i vendis se ke këmbën keqë se unë i baj të tana që ka duot me punu o oh, kur nisi me punu në pas nja 5 minutave ashtu fort e zdinte as pak se në qëfar gjendje e kisha on këmben e që me dhim të shumë si interesante se un nga një her vërtisja kur ma prekte këmben vazhdojnë edhe me tutje, me punu, Bajage i kaloj kodër i sa u liru e pastaj dikur u qësu tërësisht. Të lumë tha se e ke përbalu shumë mirë, sa ta kam asë këmben disa herë. Jo i tha se smi ke bërë këmbe se ma mirë e kam. E kisha me të vërtet me mirë, e ndoshten nga masajë dhe uji i nëzehtë, kishin dhanë efekt. Por mjeku duhej të vinte diku se shpejti. Bas disa kohëshe kur arriti e pa këmbën time e me tha që keni ba mirë që e keni vunë në ujtën kërrohtë e tani mund ta qoj unë në vend. E masajzoj e laj pak dhe në një moment pa të reguma tërhoqe shumë sa e ndjeva që krisi diku brenda këmbës. Njëheri bërën oh se ishte e pa dorushme mos të bërë porë me duke që mu lesua shumë gjendja. Ta një tha flin dheri në mëngjes, këtu se ne po ikem me fjet në vend tjetër. Në mëngjes në basi u zgjova, këmba ishte mirë, por me tha që mos të jetë si së paku një atë dy dit e pastaj mundesh nga dalë. Ndikur erdi dhe babaj që me vetë kishte marë disa vezë e pem të ndryshme me a pru mjekut. Mo e qysh atë ditë nuk lan më më shku në mal, me bakti e me ndroj blau im që ishte njëzet vjeqar, e unë bas disa kohësh shkova në qëtet e gjeta një punë që me pështate. Kështu ishin kohet atëhera, dërsa tani ka ndryshua shumë. Faleminderit për të gjitha juve që na respektoni dhe na ndihmë.